Me dokumente në duar, Imera Limulaj nga Tropoja qëndron para dyerve të gjukatës së Kukësit. Pas mbylljes së gjukatës së Tropojës, edhe çështja e tij është transferuar në institucionin e këtij qyteti. Ndodhem për arsye se ka qenë gjukata në rreth në Tropojës e kanë sjellë këtu. Edhe unë kam aplikuar për njësi viteve të punë që kam punuar. 60 vjeçari tregon se tani kostot i kanë më të larta, teksa i druhet zvaritjes së proceseve gjyqësore. Bashkë të dytërën e me marë bërgjë, e me ardhë. I 30.000 leshet nuk ta mbyllë në aftë. Ata që janë në distancë më të largë, ta thonë se nëse nuk mbarojnë punë brenda ditës, do të detyrohen të flenë në hotele. Se do të me pagu vue, plus sa duhet për arë këtu nuk dikur, sa shkojnë sa nësa gjyqësore. Ose do flenë në hotele, ose do shkojnë në shpi prapë. Prapë shpenzin? O, prapë, e me arë prapë. Prej 1 majit, në bazë të reformës gjyqësore, 9 gjykata të shkallës së parë në të gjithë vendin mbyllën dyert, bashkë me të ushkrinë dhe prokurorit përkatëse. Në këto institucionet të mbyllura do të mbahen hapur sportelet për të depozituar padit që më pas delegohen për gjykim dhe hetim në gjykatat e tjera.